Komenti i Ungjillit. Të dashur më Krishtin dhe miq të Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 9, vargu 9 deri në vargun 13. Vargu 9 thotë: "Si u largua pranë dhe Jezu i pa një njerëz që rinte ulur në bankën e tagrave, dhe që quhej Mate." Në qofë se ledzojmë pak më përpar në unë gjithë, shikojmë një atmosferë kundështare në daj Zotit Jezu Krisht, dhe përkosisht kjo atmosferë ledzojt nga thirja që Zotit i bën Mateut, i cili ishte ta grambledhës, dhe në unë gjithë e tjerë e kemi mermin Levi, kurse Mate ishte emri që vetë Zotit Jezu Krisht i avuri që të thotë dhurat përëndie. Pra, Levi ose Mateu ishte ta grambledhës, dhe mund të themi që ta gram blesit bashkë me prostitutat shikoshin si njerëzit më të ullët të shoqeris, njerëzit të cilët ishin të privuar përfundimisht nga mëshira e përëndis, si pas konceptit të farisejnve dhe skripve, dhe pa tjetë që ishte bërë dhe një mësimi popullit që ta gram dhe prostitutat nuk mund të unjën do të në mbretërin e qeve. Pra e kishin të mbyllur këtë, këtë port, Aq më tepër ta grambllesit ishin dhe të urryer nga populli, sepse ata bashkëpunonin me romakët, dim që romakët kishin pushtuar Palestinën dhe vendosnin dogana në rrugë ose në ura, dhe kështu të rishnin taksa nga populli, por ta grambllesit uh, i shtonin to taksa për interesat e tyre pra për përfitim personal dhe kështu bëshin shumë të urryer nga populli, pra jo vetëm që ishin bashkëpunëtor me armikun, pra me romagët, por ishin edhe vjetët dhe kusar, dhe prandaj, ndaj këtyre, ta gram kishte një uretje populore dhe një malkim i përëndis. Por i ja aqë Zotit Krisht shkon afer një, si temi një zyre dogane, ose një vënd dogane, ku aty rinte Levi ose Mateo, i cili ishte ta gram Dhe Isu i tha, mëndiqë, a ju ngrit dhe i shkoj pas. Pra, zoti krisht i cili erdit midis popullit dhe erdi për të parë jo thjesht në pamjet ti jashtme, ashtu si rëndon shoj njerëzit, si shikonin edhe farisen dhe skripet, por për të parë thedh në zemrën e njerëjut. Mund të themi se zemrë e njerëjut është selia e shpirtit dhe kur flasim për zemrën flasim për thelbin e qënjes njerëzore dhe në thelb Njerëzit janë të mirë, por për shkak të mëkateve të tyre personale ose dhe për shkak më të mëkateve të shoqërisë ose dhe të situatave ndryshme, njerëzit e humbin këtë mirësi ose mund themi e zbejnë ë dhe kjo mirësi mbetet e pashfaqur, e pazbuluar. Por Zoti shikon në zemër. Dhe ai pa zemrën e Mateut dhe kjo zemër ishte një zemër e mirë që do ta pranonte farën e fjalës së Perëndis, dhe vërtet ndodhi që kur Zoti Krisht i tha Mateut, "Ndiqmë", ai u ngrit dhe i shkoi pas. Vajtja pas e Mateut mba Zoti i Krisht tregon atë revolucion shpirtëror që ndodhi në shpirtin e tij, atë bindje të menjëhershme ndaj thirrjes së Zotit dhe aq më tepër Mateu bëri gjën më të mirë që mund bënte një njeri në jetën e vet. Pse ndodhi kjo? E para Mateu u prek nga thirrja që i bëri Zoti Krisht. Dim që ta grambresit si shtam ishin njerëz të urryer dhe nuk kishin shoqëri me bashkëmbësit e vet, por Zoti Krisht vajti shumë afër, ë vajti atje në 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 punën e tij dhe e ftoi atë, Pra i tregoj misi, i tregoj afrimitet dhe aq më tepër e vlerësoi duke e bërë e shokun e vet, duke e bërë mikun dhe bashkulltarin e vet. Kjo ndikoi shumë tek Mateu. Pra vlerësimi që i bëri Zoti Jezu Krisht. Kjo ja theu atë barrierë egoiste, krenare, por dhe gjithë ato pengesë që vinte nga lakmia e pasurisë dhe kështu u zbulua ajo mirësi e zemrës së Mateut dhe ai u ngrit dhe i, i shkoi pastë. Duke ngritur dhe i shkoj pas a i latë të gjitha mbrapa, të gjitha të gjera që ishin të gabuara dhe të malkuara, dhe që endanët të nga përëndia dhe nga njerëzit, dhe shkoj pas Zotit Krisht. Në pamjet par duke të sikur Mateo bërë një gjë aventureske të gabuar, por po të analizojmë më qartë, shikojmë se a i bërë gjënë më të mirë që mund të bëjë një njeri në jetë. dikush ka thënë, a i umbi një pun të rachme, por gjeti një fatë të mirë. A i humbi të ardhura të mira, por e gjeti nderin. A i humbi një siguri, pra një jetë komode, por a i fito një aventur të cilën se kishte ndëruar kur dhe aqë më tepër. A i fitoj thesarin më të malë që mund të fitoj një riu pra vetë dashurin e Zotit Krisht dhe vetat të në qënjen e ti. Dhe në vargu 10 na thot: "Ndërsa ishin ulur për të ngrënë në shtëpinë e Mateut, erdhën shumë të agambledhës e mëkatar që ulën në tryezë me Jezuin dhe me dishepujt e tij." Pra, në këtë varg na thuhet se si Mateu ose Levi i përmendin këto dy emra për të kuptuar si shtash në fillim që ai gjendet me emrin Levi dhe në ungjit e tjerë. Dhe ai bën një një dark, kuftoi të gjithë miqtë e tij, pra që miqtë e tij ishin Tancram Blesit, pra, më ka të ardhur sepse ai nuk ishte shoqëri me njerëz të tjerë, vetëm me ata që bën të njëjtën punë dhe uh, kishin të njëjta bindje dhe të njëjtën jetë mëkatar. Por pse e bëri Mateu këtë? Ai nuk e bëri thjesht për të treguar Zotit se sa i pasur që ishte, sepse ai la të gjitha pas edhe pasurinë. Por ai e bëri këtë që ashtu si ai e gjeti Zotin Jezu Krisht, e gjeti vlerësimin që i bëri Zoti, a i deshti që edhe ata misht e ti, shokt e ti, bashkëpunëtorët e ti në mëkat, ta njini dhe ata zotin krisht, të prekeshin edhe ata prej mirësis dhe hirit e ti dhe prej thirjes ti, që i jepet gjdo njeri ju për pendim dhe për korrigim, kështu që dhe ata të ndryshonin si shë ndryshoj edhe ai. Kjo ishte arsua pse Mateu e bëri këtë darkë. Vargu një më dhjetë tot. Kur pan këtë gjë, farisejt u than dishepujve: "Përse mos u sjuaj ha me ta grambledhës e me mëkatar?" Pra, në tryezë ishin ftuar Zoti Krisht edhe apostujt. Por farisejt, që kemi thënë edhe herë të tjera, ishin njerëz të cilët kishin një bindje se çdo gjë e gjykonin në mënyrë të drejtë dhe sipas ligjit, ata bën përsëri rolin e akuzuesit, duke thënë për Zotin Krisht që përse se mësuesi juaj ha me ta grambledhës e me mëkatar. Kjo ishte jo thjesht një pyetje, po ishte një akuzë. Dhe në pamjet par, të parë duket sikur akuza ishte e drejtë sepse vërtet Zoti ishte ulur bashkë me apostujt te këta ta grambledhës dhe mëkatar dhe ishte duke darkuar me ata, ishte duke biseduar me ata dhe sipas mendimit fariseve asnjë nga profetët nuk do t'uli me të tillë njerëz më katar si që ishin edhe ta grambesit. Por, në qëse ne do të mbajmë konceptin që kishin farisejnë, atere i bje që edhe si kur zoti krisht të ishe duke ullur të darkonte ose drekonte me farisejnë, përse i a i do ishte ullur duke ngrënë me më katar, sepse edhe farisejnë ishi mëkatar dhe mëkatar të papenduar, si që shikojmë edhe më vonë në pjesë të tjera të ungjitit dhe Zoti Krisht farisen dhe skripët i qorton në mënyrë më të ashpër, sepse ata e dinin rrugën dhe nuk donin të hynin atë, pengonin edhe të tjerët. Prandaj ishin mëkatar të ndërgjeshëm. Por në qoftë se Zoti Jezu Krisht nuk do të me mëkatarët që të drekonte ose darkonte, ai nuk do të ulej me asnjërin në këtë botë dhe gjithmonë duhet të hante vetëm, sepse të gjithë njerëzit janë mëkatarë Ashtu si na thot dashkrimi i shenjtë që të gjithë mëkatuan, të gjithë u larguan nga lavdia e Perëndis. Dhe vargu 12 thot: "Por ku dëgjoi këtë, Jezu i tha: Nuk janë të shëndoshët ata që kanë nevojë për mjekun, por të sëmur." Pra, Zoti Jezu Krisht i dëgjoi ato që po thonin farisejt dhe i tha një gjë shumë të arsyeshme. Nuk janë të shëndoshët ata që kanë nevojë për mjekun. Normalisht një njeri i cili është i shëndetshëm në trup, ai nuk e kërkon mjekun, as nuk i afrohet spitalit dhe nuk i merr ilaçet. Por të sëmurë. Pra, ai që pranon se është i sëmurë e ndjen sëmundjen, ai fillon ta kërkojë mjekun, ta pranoj ilaçin dhe terapin, sepse dëshiron të shërohet. Patjetër që uh, mjeku me me terapinë dhe me ilaçet në pamje parë, nuk është shumë e, i pëlqyer sepse ai jep gjëra të hidhura ose gjëra të dhëmshme. Por problemi është se sëmundja e përul një njeri, e detyron një njeri i cili kërkon mjekun dhe pranon terapin pavarësisht se mund të jetë siç thash e hidhur ose e dhëmshme. Prandaj Zoti erdhi për këta njerëz që e njinin sëmundjen e tyre, ashtu siç e njihte edhe Mateu, pra që pranonte se si ishte njëri mëkatar, ose kemi dhe raste tjera të prostitutës, pra këta njërës e njëni së mundin e tyre dhe pra ndaj shkonin të këzot Jezu Krisht edhe kërkonin mjekun, pra mjekun e shpirtit edhe të trupit. Por e keqja ishte se farisejnë e pranoni veten se ishin të shëruar dhe nuk ishin nevoj për mjek. Kjo ishte arsyja që ata jo vetëm i rinin kundër, por i bezdiste prania e Zotit Krisht, aq më tepër e kundështonin e të. Dhe e vargu 13 thot, shkoni e mësoni që farë do të thot, dua më shirë dhe jo flim. Unë nuk ka marrë të rest të drejtët, por më katarët. Dhe Zoti Krisht tashmë, i kujton farisemve të cilët ishin zelot, mund të themi ishin shumë të dhënë në bas ritualeve, por që këto rituale një farë mënyre i këshin bërë ata hipokrit dhe të ngurt në zemër, dhe Zoti i kujton profetin Osea, i cili i thotë, dua për dëllim e jo flin, njojen të përëndis mëse o lokaset, pra më shumë dua të njini përëndin se sa të afroni o që ishin flimet e djegura. Pra në përmjet profetit osea, Zodi Krisht ju thot këtyre fariseve që ajo loj shërbese që ju bëni në tempull ose kudo që tjeni, janë thjesht rituale të ftota dhe nuk është qëllimi i përëndisë që ju veti shërbeni përëndis në këtë mënyrë, sepse përëndia nuk është thjesht një ritualist, por përëndia është një përëndi i dashuris, i cili kërkon të takot me njëzit dhe të bashkot me njëzit, por, por përdor edhe ritualet dhe misteret që që kemi në në kishën tonë për të shpëtuar njëri unë. Por qëllimi nuk janë thjesht ritualet, por qëllimi është shpëtimi njëri unë. Dhe kjo bëhet nga mëshira e Perëndisë, sepse të gjithë njerëzit janë mëkatar dhe asnjëri nuk e meriton për kujdesin e Zotit, por Zoti e mëshiron e përdallën natyrën njerëzore, prandaj dhe i afrohet njeriu. Unë nuk kam ardhur të thrasë të drejtët, po mëkatar. Pra, Zoti për çfarë kishte ardhur? Jo për të drejtët, ashtu si që ishin ëngjëjt, pra ashtu si na thuhet në një vend tjetër, Zoti nuk shpotoi ëngjëjt, pra flasin për ëngjëjt besnik, të cilët ishin të drejtë, të nuk ishin gabuar, por erdi për shpëtuar më për ratës e njërzore e cila kishte mëkatuar. Por asë njëri në këtë botë nuk mund thotë se është i drejtë, sepse një qëfëse a i thotë që është i drejtë, a i bëngë një shtarë për ndinë i cili në thotë që të gjithë njërzit kanë mëkatuar dhe asë një nuk e meriton mëshirën e për Prandaj dhe thotë, unë nuk erda të thrasë të drejtët, por më katarë. Të dashu më krishti, kjo pjesë e unë gjithit, në thot shumë gjera edhe neve sot. Sot Zoti vazhdon të thres njerëz të cilët mund të jetojnë brenda një atmosfere mëkatare, ëh, brenda një dhumi të mëkatit, siç ishte edhe Levi që më vonë u bë apostull Mate, dhe Zoti i thret këta njerëz sepse Zoti shikon në zemër dhe brenda zemrës tyre mund të fshihet një potencial shumë i mirë për të shërbyer Perëndis, për të dhënë lavdi Perandis ashtu si bëri më vonë edhe Shën Mateu. Dhe diçka tjetër, Zoti shkonte dhe shoqëroi më mëkatarët, por asnjëherë ai nuk kompromentohej, asnjëherë ai nuk përzihej me punët e mëkatarëve, por shkonte për t'i treguar afrimitet, dëmshuri, dashuri mëkatarëve, pra për t'i vlerësuar si një çnjë njerëzore që kanë nevojë të shërohen dhe të shpëtohen, por dhe për të gjykuar dhe dënuar dhe veprimet e tyre mëkatare ose me fjalë ose dhe me vetë prezencën dhe e, jetën e tij. Dhe aq më tepër përse i Zoti na thot edhe neve sot që jemi brenda edhe kishës dhe brenda kishës ton ortodokse ku ne kemi përveç adhurimit e, të Perëndis në frymë dhe të vërtet kemi edhe rituale, kemi edhe mistere, por që këto nuk duhet bëhen disa gjëra të ftohta. Thjesht ë një besë dhe pohim i jashtëm, por duhet bërë si mjetë jo qëllim që neve të na ndihmojnë të afrohemi Perëndis dhe zemra jon të shlirohet nga nga gjërat e ngurta dhe të ftohta të mbushet me dashuri për Perëndin, me dashuri për të afërmin dhe me çdo njeri i cili ë eh, ka nevojë të vlerësohet por edhe të shpëtoj. Dhe e fundit ne duhet të kuptojmë se kisha jon ortodokse Ka karakterin jo thjesht vetëm si një shtëpi e perëndisë, si një vend adhurimi, por ka karakterin edhe të qenit një spital. Kjo është arsyeja pse ne shkojmë në kishë, sepse neve shkojmë në kishë ose më mirë themi duhet shkojmë në kishë me këtë mendim se ne jemi të sëmurë dhe kërkojmë mjekun. Dhe kjo është ajo që na në nxit që t'i afrohemi Zotit Krisht, t'i afrohemi misterve. Aq më tepër, ne shkojmë në kishë në si një vend ku marim në e mëkateve. Pra, me anë të misterit të pendim rëfimit, ne shkojmë i afromi Zotit Krisht dhe rëfem mëkate tona për para atit rëfjus, sepse e ndjejmë se i mëkatar dhe kemi nevoj për mëshirë në përëndis. Në që se ne nuk do të ndjejmë vetën se imi të smur dhe e se imi mëkatar, ne pa tjetër ose do jemi brënda kishës si gjera të pashpirta dhe të ftohtë në zemër dhe thjesht do arrim në konceptin e gabuar që kishin farisejt që zbatuan ritualet por që mendonin se ishin të drejtë dhe të shëruar dhe arritën deri aty sa luftuan për ndin në Zotin Jezu Krisht ose ne do largohemi nga kisha dhe ai nuk do bëhet një vend i pëlqyrer për ne, por do bëhet një vend i largët dhe i panevojshëm. Prandaj, secili për ne të reflektojë dhe të ndërgjesohet se jemi të smur dhe kemi nevoj për shërim, jemi më katar dhe kemi nevoj për falje dhe aqë më tepër. A të që farëzotit tharë në përmjetë profetit oseja, që dua më shirë dhe jo thjeshtë flimë.